Tatimet dhe doganat vjojnë performanca negative edhe pas rishikimit të buxhetit. Treguesit fiskal të Korrikut tregojnë se në 7 mujor, të ardhurat në buxhet ishin 5% më të ulta se plani. Për këtë periudhë në arkën e shtetit u mblodhën rreth 215.7 miliard lek, ndërsa priteshin gati 227 miliard. Doganat dhe tatimet së bashku realizuan 11% më pak të ardhura nga çpritja për 7 mujorin, ndërkohë që për 6 mujorin mos realizimi ishte 10%. Vlera e të ardhurave të siguruara nga taksat e tatimet rezulton 15.5 miliard lek më pak nga sa ishte parashikuar nga financat në fillim të vitit. Gropa më e madhe është krijuar tek të ardhurat doganore. Një nga zërat më të rëndësishëm të buxhetit, njohur ndryshe si treguesi i konsumit, TVSH, por edhe ato që rrezikojnë një evazion më të lartë si aksiza, kanë një performancë të dobët, duke hedhur dyshimet se në vend është dobësuar konsumi, por njëkohësisht po kryet evazion. Nëse administrata nuk përmirëson mbledhjen e të ardhurave, qeveria në fund do të duhet të rishikojë përsëri në ulje buxhetin e shtetit. Ndaj dhe kryeministri në këto kushte ka paralajmëruar një aksion kundër evazionit, pasi mosrealizimet e deri tanishme po i kthehen në bumerang ekonomik.